Falem dirë përgatishmërinë për foljur pikrisht për një prej, të themi kështu, deklaratave që u bë bujë gjithandej në Serbi dhe në Kosovë. Nuk do të heqim kur dorë nga Kosova, kështu ka deklaruar ish kryeministrja serbe Ana Brnabić, e cila tash ushtron pozitën e të parë së kuvendit. Sa do ta marrim fillimisht seriozisht këtë deklaratë? Okay. Kushdo. Pyetja vlen për të dy, kështu që të dy do të involvoheni. Besoj që një deklaratë e tillë nuk është as e rastishme, as e re. Dhe kuptohet që deklarata e saj në 10 orë të vitit të kaluar, sa ish kryeministre Serbisë, ka qenë, mund të them, dhe deklarata e Lajçakut ka qenë shokuese gjatë vizitës në Kosovë, sepse Lajçak ka thënë që është tërheqë letra e dërguar nga ish kryeministja serbe. Por do thotë të është një situatë ku realisht letra nuk është tërheq. Dhe këtë konfirmim do thotë e kemi edhe nga qeveria e Kosovës, nga zëvendës kryeministri Bislimi, dhe është shokuese që letra e dërguar nga zonja Brnabić ka qenë e dërguar në nivelin e mesëm, jo të lartë, do thotë të Borello nuk ka shkue letra, mirë po ka shkue të një, thamë, sektor ma jolti, mesëm, që ka të bëjmë nivelin e sigurisë për mbranda, do thotë, dhe angazhimeve. Dhe kjo është pak e çuditshme, sepse nuk ka shkue asë në mënyrë protokolare. Po si do qoftë anën teknike dhe protokolare, do thotë, ta kalojmë, në sens, politika sërbe, do thotë, në tërë manirin e saj, qashtjen e Kosovës dhe të racitat të asaj letre që ka përfshi, do thot, kërkon që, do thot, as dhe jure, as de facto Kosova të mosnifet. Do thot, edhe nga aneksi, edhe nga marveshja, do thot, që kanë qenë plani franko-gjerman, por edhe aneksi i marveshjes e orit, të mosnijet me gjdo kusht, do thot, të ndohet që në këtë pik, por kjo i takon një blokade që Serbia dëshiron që bisedimeve në Bruxelles t'ju ikë dhe t'i shantazhon, dhe një farë mënyre dhe thotë kjo ka një efekt që mund të thamë shifet që procesi ose bisedimet në Bruxelles janë, mund të thamë, në momentin më të vështirë. A mund të mbaj Serbia kësi qëndrime dhe një kosisht të kërkoj të futet në bashkim evropian? Shqisa gonë, se tani po filloj prej të parës në Serbën. E para, nuk është hera e parë që Brnabić jep këso deklarata tila, e kemi rastën kër është futë Kosovë, kër është njoftë, përka se është doa ligji për ushtrinë e Kosovës, ajo ka lëshuar në një deklarat tila që gjithmonë afer i ka qëndruar lufta për mbrojtja e Kosovës. Mu nuk më brengo sa jo se qka e thëtë Brnabić. Pra, s'do të amarim shumë seriosisht? Jo, për shka kësa ata e ka, po të them kryesisht për konsum të brendshëm. Mu më brengos më shumë fakti pëse ne japim shansën që të lëshohen deklaratat tila, përshka këse edhe deklaratat janë rjedhoja për rezultati asaj që tani po e përmendin eksponentet ndërkomtar. Ne kemi arritur në një pik që të flitet për shkeljet të drejtave në Kosovë. Kja është aja që më brengos në qoftë se kam parasysh edhe faktin historik, përshka këse të gjithë e dim që Kosova sot është rezultat i shpërbërjes Jugoslavis dhe gjithmonë si argument ka qenë shkeljet të drejtave të njerit. Që do të thotë që në sytë e bashkësisë ndërkomtare, kënë nocion është një nocion që prejkë dhe tane Brnabić e shfrytëzon gjithmonë këtë shansë. Përshka këse ajo thirët pastaj në mbrojtje të pakicës sërbe, në Kosovë që në faktë, as Brnabićit, as Vučićit, as Albin Kurtit, pespare si japin për Verion apo për sërbet të Veriot, në fund fundit kjo është thjesht për konsum të brendshëm. Është thjesht politika që bëjnë ata? Absolutisht, ne edhim për shembol sa prek në sa ndikon kur një politikan populist prek sentimentin nasional. Që ka pëndodhë në Kosovë, njëjta. E njëjta pëndodhë si në Kosovë, si në Serbi?
Thashti në retorikën politike, absolutisht po. Hajde për marrëm një shembol konkret. Po të mos ishte verju, për çka do të flesnim një tani? Po mos ishte verju, për çka do të flesnim edhe ata në Serbia, do të flesnim për vjedhjen industriale të votës që fitoj Vučići, a do të flesnin për aferat korruptive që i kanë, sepse dhe ata e kanë njerë zakonisht problemat farë punë. Kështu që përmendja e Kosovës gjithmonë është zhvendosje vëmendjes. Si është e mundur që Brnabić dalë dhe të flasë për mbrojtjen e Serbëve në Kosovë, do t'i fusin trupat këtu në Kosovë, në anën tjetër trupat e KFOR-it faktikisht patrullojnë së bashku me ushtrinë serbe në pjesën tjetër, e para, e dyta. A kundër kujt do të luftoj Brnabići? Kjo është pyetja kyçi. Kush është përgjegjës për sigurinë në Kosovë? Ka shumë çështje. E treta dhe kryesorja, a do të ishte një situatë, a do të sillte Serbia vetën një situatë të tillë që të marrë ndonjë veprim radikal dhe të i rrezikojë të gjitha ato investime që janë atje? Ta rrezikoj pozicionin e tyre të favorshëm që e kanë arritur në tavolinën dialoguese, me që u përmenë edhe dialogu këtu. Nëse ndalet dialogu, atëherë çka? Kështu që edhe dialogu do të vazhdoj me apo pa dëshirën tonë, pavarësisht se çka thuhet. Do të thotë jemi në një fazë të tillë ku... Realisht, Serbia ka një ofenzivë, mund të them diplomatike, cila shifët qartas edhe nga vizitat e delegacionit ose të shtetëve, si domos vizita Scholz dhe Macronit, që kështë në qëllime do thot njërejsh më tepër për aspektin ekonomik rrëth litiumit në Loznic, por shumë rëndësishme për Evropën, për Unionin Evropian dhe si domos për Gjermanin. Dhe dyta do thot aspekti militarist në Balkan do thot kem një rivalitet serbo-kroat, aspektin e ngritjes e kapaciteteve dhe të importeve të armeve që do thot kanë rëndësi të madhe, sidomos të atyre që kanë të bëjnë me aviacionin luftarak. Dhe Rafala do thot një farë mënyre kanë pru Balkanin në një pozitë jashtëzakonisht të vështirë, sidomos palin tonë, thëmë drejtën kështu, edhe Kosovën edhe Shqipërinë. Pse mendoni? Mendoj që Balkan për të rujtur paqja do të ekzistojnë balanca. Si të mbojnë këto balansa? Balansat të mbojnë kur për afërsisht je i afërt sa vendi fqinjë. A sa jemi afër ne me vendi fqinjë? Pak është lartë, është një tem jashtë zakonisht, mund të thëmë që zgjën për të armen, le për të dëshiruar, sepse mund të qujnë atë fjallonin industria jonë e me mbrojtjes, ne importeve, tëmëse ne nuk mund realisht bojmë industri të mbrojtjes dhe do të kenë kapacitetet të jashtë zakonisht e forta bugjetore dhe ekonomike. Mirë po, importime dhe thotë në këtë sferë mund të arrijen, po njërës harrojnë që përgaditja e një kuadri, po du me thonë Serbia në vitin 2027 do të marra falet, dhe thotë dikon 3 vite, dikon afer ato. Por mund të them që problemi është me kuadrin, sepse shkollimi një piloti ose krejt kapaciteteve rrethanore që vinë për mirëmbajtjen e atyri sistemi, dhe thotë kërkojnë ku. Dhe në këtë drejtim, mund të them që ndoshta e armja dhe qeveria dhe institucionet tona do të, me qenë se dola të tema pota me folë në aspektin diplomatik, që Serbia ka një ofenziv, dhe thotë para lajmërimi edhe i Vučići që do të i takoj me ato të ashtu quta 5 mosa dhe në pikën e por status quo në 7 pikave. Të ndojnë pak të pikrisht të armatimi, sepse ne po e shumë që Serbia po armatoset, dirisa për neve, për vendin ton, arma më e sofistikuar mund të jenë dronët bajraktar. Është një gar e, përbët një gar në rajon e armatimet. Si mund, si jemi në këtë pikë? TB2 shi bajraktar do thotë në luftën në Ukrajinë ka qenë në fillimet e vitit 2022, ka qenë shumë efikasë. Se do mos do thot në vijat e frontit në pjesën lindore të Ukrajines, por e këne, sepse të teknologjia dronëve do thot është jashtë zakonisht e avancuar tash. Mund të them që të është kanë kalu tash në ankën të qujtër një sistem jashtë zakonisht i fuqishëm. Këzilelma është do thot është aeroplan pa pilot,
edhe ai hyn në atë domen, mirë po ka kapacitet të një avioni luftarak. Por në tekni në Kosovë, unë dhe thamë edhe në misionet e juaja këtu në një studia tjetër afër këtu, që e keni ju. Kom thekë që kapacitetet e Kosovës duhet shkojnë në qofse lidhë me sistemin tërk, është Sunguri dhe Qekar, sistemet e mbrojtjes kundër ajrore që luajnë në rësi shumë të madhe. Dhe ka mundësi të blije, është folë të na për Kizelelmen, po Kizelelma duhet dhjetë se të na flasëmi ka jarë gjona që ande nuk a janë në sistemin tërki në vitin 2025. Mirë po rëndësishme është për me qenë ma konkretë dhe ma decidiv, Himarë si luni rëllë shumë të madhë. Kroatë për shambull kanë blerë dhe kanë futa shë sistem. Nuk dhe ndalëmi shumë dështë adhe tek armatimi, se dhe të flasim atë i për diplomaci, por me qenë se imi tek armatimi edhe një pyqe, është të rëndësishme që edhe Kosova të futet në garen e armatimet? Jashtëzakonishtë. Apo është më mirë ndërsa të punojmë drejtë antarësimit në NATO? Këta është një problem tjetër, se dhe thotë procedurat dhe tërë, si të thamë kështu, aktivitetë i yrë në dhe karta Adriatikut, për shumë Shqipëria dhe Macedonia kanë pasë dhe Kroacija një kohë që dhe thotë kanë si parahyre, paradhopë, por antarësimi në NATO dhe thotë është një siguri e jashtë zakonisht, mund të thamë bëllin krasi me antarësimi në Unionin Evropian. Antarësimi në NATO është një rëndësie jetike për ne. Dhe besoj që në të ardhmen kjo më varët nga partneriteti dhe bashkëpunimi që do të kenë kapacitetet tona të qeverisë. Si kemi këto bashkëpunime? Sa jemi në rrugë të mirë të futemi në NATO, sepse ju e thatë që garancia më e madhe është edhe të futemi në NATO, pra për sigurinë e Kosovës? Tashë kemë një kohë kur kemë qarjo se deklaratën dhe ishë ambasadorit aktual, me qenë se kemë deklaratën dhe të ambasadorit në Beograd, në Sarajev, në Prishtin, dhe thotë nga hapsira dhe koha kemi deklaratën ndështëta që me të vërtet puqen në një pikë, por une besoj që është një fjali edhe besoj që edhe kolegu ma miraton këtë që diplomaci një fjali që ka vlerë shumë të madhe. Ta bëjsh një mekë, duhet të mshilet një rysy. Ta rujsh atë mekë, duhet të mbyllën të dysyt. Oke. Këtë aspekt besoj që... A, po e për këta një kështu edhe mesajin e ambasadorit të Amerikës. Besoj që... Për mësë në përdor fjaltët, që janë përdorë që të ndekë. Besoj që do të këndilë... Mirë, ta shqime edhe në kodë fushatës, po shqive që është në kontinuitet ka qeni politikë të na që ka qenë, mund të thëmë, jo vetëm kryneqe. Mirë, po, jashtë zakonisht vetë vrasë. Êshtë për qeverin fjalla? Po, po. Për qeverin aktuale? Apo vazhdimësi? Shqive, kjo pak një temë e romë. Na vujmë për njerës, për mëllheqë, edhe politikë, edhe resore, po... Që ta jemë, qëfare jemë. Mirë, fundalim të këtë dialogu. Bëjemi aftushëm është duke insistuar për një dialog në mes të dy shteteve, pra Kosovës dhe Serbisë. Me gjitha të dyja palët i kanë ato problematikat e veta që nuk po lejojnë të vazhdoj tutje kë dialog. Së po shofë. Ashtë të dyja palët kërkojnë dhe qëka nga dialogu. Ashtë të qartë dhe ta një më varët gjithmonë nga pozicionimin në tavolin. Pozicionimin në tavolin, pas ta i më varët nga jo. Kur flasë për pozicionimin, e kam fjallën të forësa. Ta është spodu të hytë të drëndë, përshka kësë është temë jashtë resorit temë. Po, me qenë se u përmenë, Rafaelit, mos e arrojmë një fakt. Serbia i merë armët nga Franca, përkatsisht aeroplanët, po jashet migët Ukrajinës, përkat 29 migë. Në anën tjetër ishet municiona Ukrajinës, në anën tjetër ishet municiona dhe Izraelit. Kja automatikisht fletë për një farë forme të lëvizjes diplomatike të Serbisë që i siguran vetës dy karriket. Kjo pasaj automatikisht e forësën partneritetin me palët tjera dhe thëtu nuk jam aj objekti dekonstruktiv, po unë jam konstruktivi. Kështu pastaj silët edhe Bërnabishi edhe Vucici pastaj edhe në tavolinë dialogu, sepse? Për shkak se gjithmonë shtetet ka nevoj për partner. Kosova po se po, Kosova më varet nga ja, po edhe shtetet e bashkuarat e Amerikës ka nevoj për partner. Andaj,
ne me qenë se tani më jemi shtet, i vogël, i madh, ne jemi shtet. Ne kemi një Shqipëri që është antare e NATO-s, dhe gjithë e dim që në qovë se një shtet antar i NATO-s futët në luftë, atëherë futët në luftë dhe të NATO. Në anën tjetër, Shqipëria e ka në kushtetutën e saj atë fara pasusin që është e obliguar të imbroj shqiptarët. Dhe të tjenë njësa sende që zinxhirore që duhet të mendojmë ma gjatë, pas taj dhe të mendojmë se qka na duhet. Po të dialogu, dialogu është diçka që nuk ndalet. Thash ma heret, në qofë se ndalet dialogu atëherë qka, do t'hymë në konflikt apo qka, por shka këse gjithë e dim që kur hargjohën mjetët politike dhe diplomatike vje ma e keqja. Bashkësia ndërkombëtare nuk është... A jemi duke shku drejt asaj rrugën e? Jo. Nuk jemi. Jo. Absolutisht, jo, na mu imi me bo filma, po mendojmë varsisht prej nevojave politike, së dhja i bën do filma kur i duhen, na i bojmë kur na duhet. Kush po i bën këta filma? Të dy palët. Të dy palët. Të dy palët, absolutisht. Bile, bile, kam nga një herë krijoj përshtypjen që dy qeverit nga një herë po e ndihmojnë njëra tjetërën, gjithmonë kur bie një situatë, shembullë. A ishte Vučići në krizë pas zgjedhjeve, po e përmendi beqenë se është ma e madhe, diçka kur u flet ke për vjedhjet votës. Do të të krejt fokusi që ndronë të mbitëse, që ka pëndodhë, që ka është vjedhë. Në momentin kur krejt bota mirëj me të, na bojmë diçka në Mitrovicë, edhe zhvendoset automatikisht pas të e këndej. A është që dhemsh me kjo? A kondo një tendencë? Si vërë së një? Nuk e di, ato e dinë qeveria. Pra e keni dyshimet tuaja, me qenë se nuk e dene? Unë edhe po t'i kisha dyshimet e mija, s'besaj që se nuk jam atë mirë, po si qytetari Republikës Kosovës kam drejt pës, hej, qka po ndodhë? Qka po ndodhë? Në qovë se ne ankohemi për ta dhe në qovë se bota merët me ta, që ne duhet ta marim një veprem, qka ishte atëhere qështje e tabelave të vendbanimeve, nëse më kujtojtë, madje, madje, në fond, o morë vesh që ne e shkelnim kushtetutën tonë për qështje tabelave. A dhe një pse? Për shkak se këta thirë rëshin në atë që tabelat janë shkrume në alfabetin Kirel. Kirelik. Po. Gjuha sërbe njifet me kushtetutën tonë si gjuhe dytë. Si dhe është alfabeti sërbë? Pikrisht ajë që është përdorur. Pikrisht. Që do të thotë na të dashtë me ba filma, me ba skena, atëherë, madje edhe i ndihmojmë ati. Në anën tjetër, gjithmonë, kur ja fillon këto të flitet për problemet sociale, besave korupcionin, nepotizmat, prapë ndodhë një shka. Edhe automatikisht, edhe jo si media detyrohen e të mjerën e me atem, për shkak se kryojnë tem. E shumë prioritet ose në gjari që kryohen. Pikresht. Dhe tani jam shumë i sigur që ka me pas tema matë shpesht atë tila, për shkak se jemi shumë afer zxedhje. Adje kështu pa ti thënë, edhe Aleksandr Vučić para disa javë, shpres gjithë shka nga Kosova, sepse do të shfrytëzojnë për zxedhje. Do të shni presim edhe na gjithë shka nga Vučići, për shkak se dhe ati i duhet që të mbaj vetëm. Pa tjetër. Mirë, ju keni sigurisht një bagazh në diplomaci. Nëse keni të shoni diçka? Jo, më, zotit, coni, shefo, ne, më randa familjes. Mund të kemi ka erë edhe kështu kritikat shumë të, por fajtori kryesor do të djetë që është Serbia dhe apetitet e saj qoftë për verim, po edhe për gjithë Kosovën, se jalimi Vučićit në sesionin e 79 vjetor të Asamblesë për gjithë me të KB-s, ka qenë të thëtë një fjallim i cili shqyrzotit nuk ka pas kështu edhe interesim, se fokusi ka qenë bota sëtë është krizë, në botë dikon janë përmi 40 kriza latente, dhe do thotë bota e ka halin jo vëtëm të kënenë Balkan, po janë edhe probleme shumë atronda, sepse geopolitika botërorë edhe randiri botërorë po kërën një frymë tjetër. Po do thotë gjatë ati fjalimi tijaj, do thotë ka shprejë decitivisht që mbron integritetin të ashtuqytët e Serbisë, dhe do thotë me tërë atë kapacitetin dhe atë që ka paraciti në asamblinë e përgjeshme të rëgonë që aje është interesuar që Kosovët të mbojnë në një situatë të thomë latentit e krizës. Dhe kjo mund të themë që përmendat për qeverin tonë, me të vërtet mund të ketë edhe marketing, por duhet pranojmë që fajtori kryesor dihet kush është. Kush?
Po, naturisht, apetitit e Serbisë, e cila nuk jetë kë dorë nga inspirimi, edhe i sërbën brana në Kosovë. Dhe kështu që një farë mënyre besoj që në politikën tonë, por edhe të debatet që i zhvillojmë, duhet kemi kujdes që ka pos rase për shumë që Serbi kanë morë deklarata këtu nga Kosova, që edhe këtar kanë një mendim njëjtë rrëth qeverisë dhe rrëth aksioneve në veri. Dhe kështu që, po du më thonë, duhet një mund t'jem të vedishëm se dhe qeveria ose partia në pushtet që i shfrizë këtu momente se dhe thot është veshim jem në kohën e fushatës, mirë po në realisht rrëth asoj që a i takon sovranitetit të vendit tonë dhe sigurisë se qytetarëve të Kosovës dhe gjonave që jenë nacionale, du të kemi një konsenzus të përbashkët. Mendoj që nuk ka qashtja dhe Zoti Cani nuk e ka qëllimin me kritiku, po mirë është që në këtë qasje paka shumë se mund të kështë. Jo, unë e kritikoj në qofë, se diçka së më përshenë qëllimin e kam bikrish. Jo, po flasë për pika, për qashtë në qofë se në qofë se përdorën qështje të rëndësishme shtetënore për politika personale për me arrit një qëllim personal. Në qofë se interesi personal politik që ndronë para interesit shtetit, naturisht që e kritikoj, pespare si aparat mu. Pa më varsisht ta e marrë njerëzit përkatsisht ata që janë në skenë politike si kritik apo si këshilë, po unë jetoj këtu të ke fundit edhe e kam drejtën edhe me kritiku edhe... Zoti Cani, unë falë, përshënë deklarata e Mulliqit edhe eksponentëve të partisë socialdemokrate këtu. Kosovë për shembull ka qarkullu bukur shumë në Serbi dhe o morë një formë manipuluse dhe u kështë përdojnë një fanë mjërë më në themë, mirë po morë si shkas që do thëtë edhe për mbranë në Kosovë ka kritikat shumë të apraksionet në veri. Po ka kritikat dhe vetë në Serbi për Vučićin, në është legitimë, në qovë se ata e përdojnë krejtë është okej. Mirë, po, në fund të ditës, ne e kemi shumë të rëndësishme veprimet politike që i bën një pushtet, a i bën në interes të shtetit, apo në interes që t'i fitoj zgjedhjet pastaj. Këtu e kam derti në ne. A ju keni dhe një përvojt gjatë, sigurisht, në diplomaci. Si po e vjersoni ju, si po e sheni, dhe pikrisht të këfilma që i përmendët ju, apo e nga dalësojnë rrugën ton integruse drejt bashkimit e përmendët? Po, absolutisht, e kemi një qeveri që është në masa apo sankcione, që është kogja e limituar në ashtu të them dërtimin e partneriteteve, përshkak se kur ke masa si qeveria të rrë mundësit e kontakteve i ketë më të limituara, edhe temat për cilat diskutohet janë më të limituara, ne tani diskutojmë vetëm për dialogun, përkatësisht qeveria jonë, dialogun dhe formimin e asociacionit, mirë po jo diçka më shumë. Deri tashtit Bërnabiqi, kure ka përmend, për çka dhe jemi thirur të flasim, nese kemi dëgjuar Vučićin që të përmend shumë Kosovën. A dhe një pse? Për çka këse ne ja kemi kryat punë. Për çka këse filmat prap, ne të ba filma, bashkësia ndërkontare e kalëshu lupën në bine, dhe tani Vučići smirët me ne. Pse, përshkak se qëllimi Vučićit, s'paku gjatë periudës sa kam qenë në diplomaci, gjithmonë ka qenë një përpjekje e vazhdushme që e Serbisë, po edhe e Rusisë, që Kosova të paraqitet si një vend i brisht, i cili nuk është funksional dhe nuk është në gjendje të i zgjidhë problemet e saj, i cili krijon probleme pastaj. Dhe në një farë forme e ka rritë atë. A i konvenon Vučićit që ne të kemi të jemi në një status quo? Absolutisht po, përshkak se ata vazhdojnë, për deri sa ne merremi me këtë çështje. Dhe diçka që është ndoshta me rëndësie, duhet ta përmendi. Në fund të ditës, ne marrveshje të bëjmë me Bashkimin Evropian. Në fund të ditës, Bashkimi Evropian pastaj është përgjegjës për implementimin e atyre marrëveshjeve, për që ata dhe i jep zor në kuptimin e asaj edhe me neve edhe me Vučićin. Por shkak se ne kur e nënshujmë një marrëveshje, pe 2013-ës, ne nënshujmë marrëveshjen me Bashkimin Evropian, marrëveshjen Serbia e nënshujmë me Bashkimin Evropian. E që ka kemi arrit ne? Ne jemi futur në kurtin e Vučićit dhe tani silemi një rrëth vicios. Pse jemi futur? Për shkak se ne jemi zotuar për diçka.
jemi zotuar në Bruxelles dhe Ohër. Dhe në atëzotim të Bruxellit dhe në aneksin në Ohërit, ekziston asociacioni për çka po na bëhet shumë presion. Madje, si pas njësve të kushtetutës, për shkak se si jam jurist, thuhet që Serbët kanë arrit, apo ne kemi arrit që Serbëve t'ja japim me të edhe një kushtetut formale. A e kanë bo këtë qeveria jonë për shkak të mosdijes, mos kompetences, apo për shkak unë ato se di. Mirë po tani jemi një gjendje të tilë, dhe natyrisht që Bashkia Ndërkombëtare e ka fokusin bineve, Bashkia Ndërkombëtare thotë, okej, Pakica Sërbe ka drejt me pas asociacionin, po jusë përjavë bëni edhe me këtë përjavë shkelni të drejtat e njeri. Do të thëtë, gjithmonë në politikë dhe në diplomaci, hapi e ndjek hapin, dhe kur futesh në një humner, atëhere ajo që po e bën qeveria tashtë, është më shumë se si të dilët nga ajo, apo si të iki tashtë i kësaj përgjegjësie që mu mos të më thojnë pas taj njerëzit, shiqë ka pas ka bërë. A për pak do të hymë kështu zyrtarisht edhe në periudhën e fushatës, dhe çfarë mund të presim nga dialogu, gjatë kësaj kohë, por edhe pas fushatës, a do tjetë i njëjti, a do tjenë qëndrimet e njëta? Deri në zgjedhje, unë nuk presë në do një ndryshem në dialog, për shkak se gjithmonë në dialog dhëtë kompromise. Kompromiset mund të jenë të lehta dhe të rënda. Madje gjithmonë të rënda, nuk e besoj që qeveria do të rezikoj tani për tani që të bëjt diçka dhe të esët për para. Pra, gjithë shka do të shtyjet pas fushatës? Absolutisht, po. Në anën tjetër duhet ta kemi parasysh, ne i kemi zgjedhjet edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe tani në qoftë se e keni vrejt, vetëm ambasadori Amerikan lëshon ndo një deklarat, por nuk kemi emisarë, si kur që kanë qenë deri në formimin. Deri në formimin e qeverisë së rejtë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe plus asaj, edhe pse Shtetet e Bashkuara të Amerikës në fakt nuk janë ashtu direkt si kur BE-ja të përzime në dialog, ata janë shumë faktor në dialog. Dhe është mirë që ne ende jemi në busullën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është mirë ajo që... A do të zgjasë kjo misia, do të luhatët? A kemi zbehje? Shqiqani, po, zbehje kemi në qoftë se flasim për qeveritës, po ako si pas deklaratave. Po mendoj, onë shumë dhe të kisha qenë njeri më i lumëtor në botë, si kur Albinin të ashesha në State Department. Po, unë besoj shumë, vija trosha, asë një administratë amerikane që vjen qëndrimin rrëth Kosovës, rrëth pavarësis dhe ndimës rrëth Kosovës, nuk e në ndëshim. Mirë po, unë e besoj që 5 nëntorit dhe tjetë një moment këthese për gjithë botën, jo vetëm për Kosovën. Por në Kosovë mundët me pas një ndikim për arsye që kemi një mendim, një botëkuptim edhe të mosat e gjona që kush është Trumpi dhe kush është Grenelli. Do të antikojnë Kosovën edhe zgjedhjet në Amerikë? Unë besoj që në aspektin psikologjik do të ketë një ndikim. Bile një ndikim bukur të madhë. Dhe besoj që dueli dhe gara mes Kamala Harrisit dhe Trumpit do të jetë një garë jo e letë për një qikon edhe për parësi, nësë jemë votus dhe nuk jemë nevojt dojmë kampe për demokrat apo republikan, por besoj që në Amerikë është një disponim për arsye në, sepse mund të them levizjet e Trumpit do t'jenë do shta, si pas shumë analizave, do t'jenë ma pozitive për botën. Për ne nuk mund të them kështu sakt, mirë po unë e besoj që në fushatën që do t'hymë edhe në Kosovë nuk do t'ketë tas bisedime, mund të kenë teknicitetet, takimet të dë kërë negociatorve, Bislimi dhe Petkovic, por mund të këtë një takim kuardzia, kështu të thamë. Mirë po, diçka konkrete ju. Por une besoj që dalta jo qka ke ma interesante, Serbia, Kosovë dhe përgjësi të këne shqiptarë të i ka 2 momente për polarizimin e shoqërive, e shoqërisor, dhe aspektin e asaj që ka quat në korpusin religjëz
një konfrontim dhe një loj që fatkeqësisht edhe me Shqiprinë atje 7 hektarëshin e shtetit sovran të Bektashinëve. Do thotë, jo, gjitha këto do thotë Serbia në këtë aspekt e ka një politikë perfide që tenton që spakun këtë drejtim në Kosovë dhe Shqipëri të godet me këto dy momentume. Por unë besoj që politika edhe në Shqipëri edhe në Kosovë, por edhe pas zgjedhjeve të nënshkurtit, mund të ketë ndryshime, kjo varet prej votuesit, por besoj që Serbia në këtë aspekt nuk do ndalet pa një emisar të fort amerikan dhe pa një administratë të fort amerikane që është e vendosur që problemin e Kosovës më në fund, mos tam problemin e Kosovës, po bisedimet që janë sot rrjedh në Bruksel, të janë fund të emisari amerikan. Duke se kjo tem është një tem që s'ka fund as njerë dhe më kemi apsirë të flasim edhe herave të tjera, ju falim dhe shumë që këndi qenë në studion e emisionit të mëngjesit. Asi, falim dhe.